Miqtë të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tuqje të qëndroni me ne. Unë theksohet që në fillim të këtë emisionit që sot do cilim gjithashtu në gjyrat e kësaj ditet e re. Do diskutojmë thash me protagonist të ri, me personalitetet e ri, do të flasim për risi edhe për informacione tjera. Tema cilën e kemi përzjedhur sot për të diskutuar në rubrikën me tëftuarit është një temë gjithashtu e bukur, do të bëjmë një gërshetim të temave, ndërka e që fillimisht do të flasim për politikën e mirë apo jo të mirë dhe gjeneratën e re. Besoj është një temë apo një gërshetim i temave që ka të bëjmë me aktualitetin tonë, do me thanë se si të ri të shohim politikë bërje në vend, qëfar paracet në fakt politika për to. Dhe do të bisedojmë me, mund të themi, do me thanë lirisht me një profesionist këti drejtimi, pasi që është studenti i shkencave të politikë, dhe njëkohësisht marrëdhënieve me publikun në Universitetin e Stambollit. Është privilegj dhe kënaqësi që sërish të jetë në emisionin e pasmëngjesit i ftuar Abdyl Vehab Pejupi. Përshëndetje Abdyl Vehab, mirëseni. Përshëndetje Ariana, mirëmëngjes dhe mirësi u gjeta. Vakt është privilegj që të kemi sërish në emision, ne nuk të lam bashkë rehat, kështu që nga përshtypjet e mira që i le për publikun herën e fundit, ne të ftuam sërish në emision. Faleminderit. Kështu që është besoj e ke parasysh edhe kërkesa e shikuesve që sërish të jesh në. Faleminderit, është privilegj imi të jem dhe kënaqësi gjithashtu të jem pjesë e emisionit tuaj. Faleminderit. Ndërka që sot do të flasim për një temë pak më ndryshe nga ajo që kemi folur herën e kaluar, çfarë fakt paraqet politika? Politika është pas termit kulturë, që ka, shkencëtarët kanë konkluduar që ka rreth 250 kuptime. Politika është koncepti dytë që ka, është një koncept që ka polarizim dhe shumë kuptimësi në shkencët sociale. Në mesin e studiozëve shkencëve politike në përgjithësi nuk ka një konsenzus e qarë konkretisht do në thotë politika, po gjithdo studioz ka analizën dhe teorinë e ti se për politika. Baba e kësaj punë sigurisht që është Aristoteli, filozofi i madh i mirë njohur. Nga gjithë ajnë e res publika thëtë që politika është njerë jënë fakt është qenje politike dhe vetëm si i tilë, si qenje politike thëtë ndërton raportë dhe kryon mardhënje me popu i qerë dhe vetëm këtë mënyrë ajnë kryon mirë qenje dhe është ma ofër drejt arritjes qëlimit kësaj bote që është lumturia. Pra, njeri është qenje sociale dhe vetëm në formë tillë mund të arrinë kënaqësinë e brendshme dhe harmoninë shoqërore. Ai gjithashtu vazhdon me tutje dhe thotë që ai njeri që nuk është në raport dhe nuk krijon marrëdhënie, ai njeri që nuk është qenje politike, thotë ai është ose zot ose djallë, për shembull. Edhe kjo është ajo fillesat e politikës, gjithashtu teoricient të mëdhaj duke filluar nga Machiavelli, Hobbesi, që janë realistët apo të kësaj pune. Po, për mua konkretisht nëse parashtrojë se qarë është politika, unë përmbaj konceptin e themeliusit apo bashkusit e Gjermanisë moderne, Otto von Bismarck, i cili thotë që politika thotë është art i qeverisjes. Për shembull, me art qeverisjes nënkupton të rësinë e raporteve apo marrëdhënieve të njerëzve mes tyre, mes njerëzve dhe institucioneve shtetërore mes tyre, dhe shteteve, si dhe shteteve mes tyre. Pra, është koncept shumë i gjerë. Ndërsa në këtë pikpamja, atëherë në mund të bëjmë dallimin politikës në kuptimin e ngushtë dhe gjerë. Në kuptimin më të ngushtë fjalës, politika paraqet rregullimin e raporteve të shtetit dhe të qytetarëve me shtetin, ndërsa në kuptimin më të gjerë të fjalës, atë që tha më herët është se qenë një politike që i ndërton gjitha raportet shoqërore, duke filluar nga ato familjare, shoqërore, shtetërore, dhe kështu në përgjithësi. Pra, për fund, suma sumarim të kësaj, është që politika është gjithkund, politika gjithdo raport njerëzor, me gjithdo këtë është politika, dhe sa do që dikush të që unë nuk merë me politikë, realisht në kuptimin e gjertë fjallës, aja tëre e privon vetën e ti nga këj raport. Pra, është pa mundur që njerëju, veçanërisht në kohën tonë moderne, globale, të jetë apolitik në kuptimin e ngushtësërisht fjallës. Do me thënë, është edhe e thënja që në kohën e sotme, po të mos meremi me politikë, politika do mos dëshmërisht meret me ne. Pikrisht, basisht njëri o qenje politike, pavarësisht se ti, vetëm se mund të konkludosh një gjithë të tilë, ndërsa është pa, ndërsa nëse ti nuk merë shumë mirë e thatë, atër politika do meret me ju. Ne, po, sigurisht. Në fakt, e kam të konceptuara dy drejtime, apo dy aspekte, politikën si veprim, edhe politikën si shkencë. Ashtu në basta saj se si e konceptoj unë. Ka dalim mes këtyre dyjave, me siguri? Po, pikrisht, kjo është edhe tema në vakë në ndarje,
që shumica njerëzve, veçanërisht në rangun popullor, nuk e bëjnë dallimin. Për shembull, në vetë rrjedh nga një profil i tillë shkencave politike, dhe shumica njerëzve konkludojnë një gjë të tillë që ti studion shkencat politike dhe nesër do të bësh një politikan. Po, pikërisht kjo është ajo ngatresa që bëjnë shumica, që me drejtë. Për shembull, ne që studiojmë shkencat politike, këtë shumë mirë e kemi kuptuar, por për hir edhe emisionit që e keni, do ta bëjmë këtë dallimin mes politikës si profesion dhe politikës si shkencë. Pra, si profesion, në fakt është njeriu që zgjidhet nga qytetarët për të përfaqësuar interesat e qytetarëve, për të mbrojtur interesat e tyre, por megjithatë ajo është një art në vete, ndërsa shkenca merret me studiorit e politikës. Është për shembull që publiku apo shikuesit që ta kuptojnë më mirë është si ta bëjmë ndarjen e tillë. Për shembull është e njëjtë ai shkencëtari që studion shkencat e kriminologjisë. Ai studion shkencat e kriminologjisë jo që të bëhet krimine, por që të detekton kriminelin dhe që ta parandalon veprimin e tij. Është e njëjti edhe shkencat politike, nuk tendenca nuk është që të bësh politikan, por që ta korrigjosh politikën të me planet të tua, ta ndihmosh, të japësh vizion qytetarit, ta kontrollosh politikanin në përgjithësi, e gjitha kjo në drejtimin të ndërtimeve dhe të zbatimit politikave afatgjata, vizionare dhe që i përgjigjen qytetarit. Pra kjo besoj është e qartë tash edhe për shikuesit tanë që në ndjekin, që dallimi mes shkencës si profesion edhe shkencës si shkencë, politikës në fakt si shkencë, ka dallim këto. Po, besoj edhe ishte e qartë. Në fakt, kur jemi këtu të kjo çështja e korrigjimit të politikës, shumë mirë e theksuat, po të bënim një anketë me të rinjët, unë jam mos e bindur që disa prej tyre të thonë që nuk janë as të kënaqur nga politikbërja apo nga rrethana të cilat kanë të bëjnë me politikën. Cilat janë faktorët në fakt që ishin nga afër? Cilat janë faktorët që bien në një politikbërje jo të mirë, do thoja? Po, faktorët që për një politikbërje jo të mirë, për shembull veçanërisht në rastin ton konkret shqiptar apo maqedonis, po në rastin më gjerë shqiptar, janë të shumëshme. Duke filluar për shembull nga tradita, për shembull vetëm ta vëzhgojmë shtetet me demokraci të mirëfillta, kanë një traditë të gjatë demokracisë, kanë një traditë që megjithatë kanë një filozofi që është e thelluar në teorinë e progresit tyre, dhe kështu që ne nuk e kemi atë. Ne për shembull vetëm të shikojmë elitat politike tanë, përgjithsi janë një trashëgimtar të sistemit monist, të mendësisë moniste, që fatkeqësisht është një proces normal fillimisht, do thoja, 20 vite të kalojnë, edhe ndërsa shpresën tek e kemi tek gjeneratat e ardhshme. Si pikë kryesore, nëse më duhet ta definoj, padyshim jam i thar i konceptit të arsimit. Vetëm arsim të mirëfillt me profesionalizëm e bëjnë dallimin, sigurisht me edukim familjar, me vizion. Pa, këto janë disa tipare të liderit. Thash, elementi i parë është arsimi. Fatkeqësisht arsimi në Maqedoni apo në Trojet Shqiptare në përgjithësi është nivelit më të ulët në rajon, mostoja dhe më gjerë. Universitetet tona nuk janë fare në listën e Shanghajit që merret si për rangimin e institucioneve shtetërore. Dhe këtu ne shoh problemin kryesor të ngjecjes së përgjithshme të gjitha proceseve shoqërore për shkak se arsimi krijon profesionistë drejtimeve të ndryshme arsim, shkencë, shëndetësi, ekonomi, siguri, diplomasi, gjitha këto drejtime dalin nga sigurisht nga arsimi, nëse ti ke një arsim që është regresiv, është i politizuar në përgjithësi, sigurisht që ajo nuk do prodhon profesionist drejtu e duhur për drejtimet përkatëse, edhe kjo është ajo pika kryesore. Elementi i dytë është, do thojë, nga vetë populli. Populli, demokracia si sistem është produkt për qytetari aktive. Ne jemi si qëqëri fatkeqësisht të them, shoqëri apatike, pasive, që vetëm në mënyrë aktive e konkludojnë vetëm kur zgjedhin politikanët, atëherë i zgjedhin dhe pas 4 viteve atëherë do kërkojnë përgjegjësi, ndërsa demokracia është sistem që vazhdimisht e nxit qytetarin që të kërkon përgjegjësi nga përfaqësuesit politik që ka zgjedhur, për shkak se raporti është i ndërsjellë politikan dhe qytetar, ai përfaqëson interesat tua, ndërsa ti momentin që vëren që ai nuk përfaqëson interesat tua, ti duhet ta korrigjosh, ty duhet ta marrësh në përgjegjësi ajo. Pra, është elementi i dytë, është elementi qytetar, pasiviteti apo apatia, plugështia e përgjithshme qytetare. Elementi i tretë është tradita. Tradita është demokracia, apo tradita e të pasurit udhëheqës drejt, sërish këto bie bara mbi popullin. Jemi sërish edhe në këtë pikë çalim për shkak se vetë qytetarët e kanë kriju një profil të tillë
politika në fundja shumë në aspekt shkencor, po edhe në aspekt fetar, edhe çdo aspekt të ndryshme, është kjo që përfaqësuesit janë pasqyra reale e qytetarit. Ashtu siç është qytetari është edhe përfaqësuesi. Edhe këtu në farë mënyrë unë fajin të madh për shume ja vendoj mospasjeve të elitave politike, ekonomike, intelektuale apo heshtjes të atyre elitave dhe kur heshtin ato elita sigurisht që populli në fakt nuk ka çfarë të bëj. Bile nëse më duhet shkoj edhe një hap më tej, këta elita e legitimojnë këtë të keqe të madhe apo këtë regres të madhe politikës tanë përgjithësi me heshtin e tyre. Me heshtin e tyre, për shkak se kjo jep nëse politikanët apo elita intelektuale në universitet që janë heshtin ndaj krimeve apo ndaj padrejësive që i bën politika në raport me popullin, populli nuk ka çfarë të bëj. Atëherë vetëm se populli e legitimon një gjë të tillë. Pra, është këto, mbese janë si për fillim tre konceptet kryesore që ngjesi shoqëria jonë, ngjesi politika, dhe jemi në këtë bot apo në këtë rreth vicios, ku nuk dim se si të dalim më tutje, ku rinia dhe më tepër, kam rastin të bisedoj me shumë njerëz të rinj, elementi kryesor i tyre dallon sot është pesimizmi. Fatkeqësisht, rinia është sinonim i optimizmit, i dinamikës, i punëve, i shpresës, i armërisë, i vizionit, bartës, së gjitha këtyre proceseve, por fatkeqësisht këtë rini, veçanërisht këtë rini universitare, nuk e shohim këtë mision, këtë barë, për shkak se ajo është politizuar, është po apatik dhe në farë mënyre e vetë një zide për të ngellet ose kyqja drejt për drejt në politikë që është bo fatkecisë sonenim i pasurisë nga azkushja ose rruga tjetër është dalje i ashtetit dhe shikimi i ardhmës apo fatë, kërkimi i fatët i ashtë të vendit. Dhe kur jemi të këqështja e linisë universitare, kemi pasur shumë debate me shoqërinë dhe kur kemi diskutuar që shumë personalitete, të cilët kanë qenë profesor, kanë qenë mjek, profesionin e tyre apo detyrën e tyre e kanë ushtruar në mënyrën më të mirë të mundshme. Në momentin që ato i futen politikës, sikur nuk e kanë shumë dert për familjen, për shoqërinë edhe për miqtë. Si mendoni, si luftohen këto dukurime një fjalë? Për të luftuar dukurit, në fakt për do të fillimisht të detektojmë problemet që të mund të zgjidhim ata. Sërish do kalojmë tek sistemi. Tash është krijuar një sistem i tillë në shoqëri ku sa më i paaft, aq më tepër hip një hierarkinë shtetërore, për shembull, sa më i paaft hip bash ministër, i maj pa bësh drejtor, apo në universitet bësh profesor, edhe fatkecish ki sistem i antivlerave po dëminon në shoqërin tonë. E tash, kjo është, tash, arsimi sërisht. Arsimi është aj element në shoqëri që bën dalimin, bën këtë distinkcion mes vlerave dhe antivlerave, dhe me një vorbul tilë të njarjeve ku dominojnë antivlerat, fatkecisht e thëmë, është nevoj imanente që rinia është kohë e fundit që ata të vetëdijsohen, profesionalizohen, është kohë e fundit që ata të vetëdijsohen dhe të kyqen, në fakt jeshtë qytetar participant, aktiv që përmenda në fillim të asaj. Edhe këtë elementin që potencuat për dirisa rinia jashtë të politikës është për shumë profesionista, është mjek i mirë, profesor i mirë, momentin që kyqet në politikë, a i matematizm i harën ato vlera, cilin është elementi këto. Sigurisht që këto është fajnja la sistemit, është kryu një vorpull në sistemi tilë që pa dyshim për të bërë këtë dhe për të rikëthi vlera tana, duhet të bëhet një redefinimi gjithë sistemi që nga e para të fillojmë dhe të përheqë si tanë të nxjerrim ata njerëzit, ata ajkën e shoqërisë tonë, atë shoqëri, ata njerëz që kanë integritet personal, ata njerëz që kanë profesionalizëm, ata njerëz që kanë edukim familjar, që kanë sjellje briljante, që kanë bon ton sjelljesh të shkëlqyeshme, që kanë një CV që e zakonshme me gjuhë të huaje, me sjellje, që janë dëshmuar profesionistë në drejtimet tyre, dhe që ky person nuk guxon të jetë në këtë sistem, po të kërkoje dhe të bëje presion mbi këtë elitë politike që të ndryshojë të gjithë sistemi, të fillojë nga e para dhe këto vlera të rikthejmë. Pra pikërisht është ky sistem antivlerash që ti si individ, nëse ke vlera që potencohet mjekun apo që potencohet shkencëtarin, profesorin, universitar, gjitha këto janë suksesshëm jashtë politikës, në momentin që hyn politikë korruptohen dhe arrin këtë vlerë, kjo është pikërisht, për shkak se sistemi është krijuar i tillë dhe ti si element pozitiv, nëse hyn në një rreth të mirë, në një rreth jo të mirë, në fakt negativ, sigurisht që ajo rryme e përgjithshme negative dhe ty të kaplon. Reflekton, dhe është pamundshme që ti si individ në gjithë këtë vorbull, edhe të jesh imun ndaj asaj edhe të bësh ndryshimin.
thjesht gjithë këta njerëzit edhe nëse shohmi këtë fotografinë e përgjithshme për shembull shtetit tonë kemi një gjë të tillë fatkeqësisht e them në ditën politike për shembull apo këtë mbasi tema është edhe tillë e bën njerëzit që tashmë janë hynë politika të njerëz që janë jo profesional, gjithë profesionistët, gjithë njerëzit me integritet, gjithë njerëzit që kanë arritur diçka në jetë, e ke jashtë të politikës, për shkak se tash është bë politika tek ne, diçka, i thonë, politika është lavire, është një fjalë tek ne, fatkeqësisht që është sinonimi të keqës, edhe këtë element e ka sjell politikani këtë, se politika ne përmenda unë në fillim, që politika është vlerë, është qeni njerëzore, është art i qeverisës, gjitha sinonimet pozitive i nveshën politikës, por ja që ki politikani i keq, për shumë, politikani destruktiv, në përmjet veprimtaris ti, e ka siel dhe ka bon që gjithë qytetarët kënë perceptim negativ për politikën. Edhe kështu që kemi janë këtë gjenje që njerëzit e mirë, për shumë, me vlerat i kemi jashtë të politikës, tërsa që antivlerat i kemi të grumbulluar rrëth politikës, ku levizin pun, ku vendoset për fatin ton, dhe vetëm ky që aktive 90% që është jashtat, ky që brenda, ndryshimi sistemit, po sistem me vlera, këthimi dhe integrimin, jashtë jo zakonisht më rëndësi, integrimi fillimisht brenda shqiptar, se tash kjo është niveli është shumë kashkullar, për shumë të që ka, është bërë një dezintegrim brenda shqiptar, sot, është integrimi brenda shqiptar me Kosovë, Shqipëri, për shumë, edhe me fqinje tjerë, edhe integrimi NATO, në bashkimin Europian, shtimi i migjve, paksimi i armigjve, këto janë ato pun, apo ato afinitete që i bën vetëm leadershipi i suksesshëm, i pakorruptuar, dhe që ka dertin poplit në vetë. Fatkeqësisht, këtë politikan, këtë profil politikanit nuk e shoh dhe që dyshoj në tarmën e afert, që do e kemi. Vetëm, thash, merini dhe shpresë është, të gjithë herë thëmë e shoqëri, shpresë është gjenerata 90 e kënde. Këto tashi është, ajo, janë, si të them, fati i shoqërisë tonë është në dorën tonë. Dhe vetëm ne me profesionalizëm, atëherë dhe me shporë, në fakt, pushtetin asnjëherë mos pritet ajo për dikush, ose drejtën, ose fuqinë, ose pushtetin, ajo merret. Edhe drejtën, askush nuk të duhet ta marrësh, ose hisën brenda shtetit, asnjëherë, se ne çdo herë kemi qenë në pozicion që kemi kërkuar ndaj palës tjetër, apo që kemi lutur, apo kemi qenë ankesa, asnjëherë nuk e kemi marrë. Tash është koha që drejta tona dhe vullnetin ton dhe tarmën ton ne vetë ta definojmë. Po, dhe të marim në duart tona. Biseduam për një politikë bërje jo të mirë. Në fakt, cili është profili i një politikani të mirë fillë, të thoja, për një politikë bërje të mirë, që pas jush? Profili, kemi shumë shembuj nga historia, duke filluar nga historia jonë, po edhe historia botërore, profilet politikanëve, një politikan, një lider i suksesshëm, e nxjerr në pah një gjithë një popull. Sa të që ndoshta me vite ka qenë propambetur, por një politikan, një profili politikanit dhe liderit suksesshëm, ai është vizionar, pika e parë, ai është vizionar. E ka të ngjellur veten e vet, ngjenin e nohatjes, të proceseve që i paraprim për para popullit dhe çdo herë ai është ai vizionari dhe që bën hapin e parë. Në fakt, kjo është të thejtë si ta ndjerë dhe ta nuhati situatën, ku duhet ta dërgojsh popullin tanë, dhe këtë ta bësh para se dikush tjetër ta bëja. Kjo është elementi nuhatjes, elementi i dytë është elementi i interesit, është elementi moral, sigurisht moralja pjesa kryesore, që ty, fillimisht, duhet t'jesh një lider, një personalitet ndërtuar me moral, me virtyte dhe vlera familjare, me profesionalizëm, dhe sigurisht me vlera morale dhe fetare, që këtë të mirën individuale që e posedon, atër ti e i mirë për familjen, dhe kur i mirë për vetë vete, për familjen, ashtu i dobishëm për shoqërinë, për shtetin, për kombin dhe për fenë përgjithësi. Ka elemente shumë të mëdhaje, për shumë mund potencojmë, shumë në këto është Otto von Bismarck, që e përmenda dhe më herët, bashku i Gjermaninë, vetëm në përmjet një leadershipi të hatashëm, një nuhatës i mirë i ndodhive që ka të ndodhin në tarë, një profesionisti jashtëzakonshëm. E kemi nga historia më e afërt, për shembull, e kemi Kroacinë si shembull, që është shumë përparanesh në gjitha aspektet, duke qenë shumë afërt. E kemi Turqinë kohëve të fundit, është një dinamikë jashtëzakonisht e madhe, vetëm kemi qenë njëtin proces, vetëm se për 10 vitet e fundit e kalojnë një sajet, një leadershipi dhe liderit karizmatik i cili punon dhe don popullin e vetë.
dhe kemi shembull edhe nga historia jonë, por fatkeqësisht historinë e afërt nuk e gjejmë kët, fatkeqësisht themi këtë me keqardhje. Dhe këto dyksha cilësuar është në fakt kur përmendet se cilësia e liderit apo udhëhecit, çdo kush i din cilësitë. Nuk ka nevojë shumë për shembull diskutojmë, por çështja të cili i posedon dhe cilit ja japin mandatin që ai vërtet ta udhëheqë. Pikërisht kjo çështje, tash çdo kush i din vlerat pranë të vlerave, çdo kush edhe këtë çdo herë tham, përderisa brenda individit, brenda çdo njeri, është ajo peshorja e moralit, peshorja e bërit mirë dhe keq, përderisa bën mirë. Njeri pavarësisht se sa veprat që ja mund bëjë, një vepër të mirë e bën, ai ndjen një solidaritet, një kënaqësi të brendshme ose bën një vepër negative dhe e bën ndërgjegja brenda, përderisa ekziston ky balanc apo ky kjo balancues brenda individit në ndërgjegja që ndryshe quhet, megjithatë ka shpresë për të ardhmen edhe për shoqërinë tonë sigurisht. Po, cilin vend do thoja e merrni si model për politikë bërje të mirë? Përmendëm Kroacinë, Turqinë, sipas jush, janë pikërisht këto modele? Po, po, definitivisht për kontekstin, varet për shumë kontekstin jonë gjendërit në Balkan, sigurisht që për model dhe merja Turqinë dhe Kroacinë, Kroacinë për shkak po, asuja, kemi qenë, po, kemi qenë një shtetë përbashkët një Jugoslavi për 50 vite, kemi qenë një proces, gati se ekonomia ka qenë e njëjta, integrimet dhe perceptimet për botën, botëkuptimet e kemi të ngjashme për ata, ja që ata shkohen një zakonisht para, ata në fakt gjëri kam para pry, po elementi që ata shkohen për para është kjo profesionalizmi, është shkenca. Është shkenca jezikonisht e zhvilluar atje, është ai elementi qytetar është shumë aktiv atje, për shembull. Tek ne e përmendam fillim apatin politike, pasivitetin e përgjithshëm, shoqëror atje kemi një shoqëri shumë aktive, kemi organizata jo politike, për shembull, kemi edhe partitë opozitare janë korrektor të pushtetit, nuk janë vetëm luftues për ta marrë pushtetin, por me planet e tyra fagjate, është shumë rëndësi Kroacia, për shembull, njëjtë si Turqia që pak më pas do të them, ka elitat e tyre intelektuale, politike, për shembull, ato kanë elitat intelektuale, Akademia e Shkencave Kroate, bën plane për shembull 5 vjeçare, 100 vjeçare, tarmë se ku duhet shifet Kroacia dhe këto plane janë për te politike. Politika është diçka nivel më i ulës se sa planet akademike, për shembull, e kemi leadershipin e suksesshëm që kjo elit intelektuale nuk lejon, ka një filtr për shembull se kush do të bëhet politikan atje. Ka disa kriterë morale që do t'i plotësoj, disa arritje që duhet t'i ketë një jetë jashtë, ku ti teket mund të bëhet politikan po atje. Megjithatë ka një shoshitje të vlerave, edhe këto elemente sigurisht që kanë bërë që Kroacia, edhe pavarësisht se 50 vite kemi jetuar bashkë me ata, ato të jenë shumë përpara nesh, në fakt sot edhe me tempon e zhvillimit atyre nuk e shoh që ne në të ardhmen afër do arrim. Këtë them edhe prej vetë përvojës se vazhdimisht u thënë Kroaci për punë, për konferenca ndryshme, edhe dallimin e shof është diçka jashtëzakonshme Kroacia. Definitivisht është shembull që duhet ndjekur. Gjithashtu e përmenda Turqinë, po Turqia me potencialin e vetë, me popullsinë për 80 milionë është prej historisë, për popullit perandorak që e ka me gjitha të instalohen mendjen e tyre, atë mendësi për udhëheqëse është një shembull tjetër, por megjithatë kemi vlerat përbashkëta fetare, kulturore, historike përbashkëta dhe gjithashtu ja vlen të merre si shembull edhe Turqia për kontekstin tonë, se si prej një gjendje në fakt deri 2010 Turqia ishte shumë më së më prapambetur se ne, shumë aspekte, po për 15 vite ajo arriti që sot është lider në ekonomi, është në diplomaci, është ajo i përcakton fakt rrjedhët e ngjarjeve ndërkombëtare sot që ndodhin në botë, dhe është bën një aktor ndër kyçin ndërkombëtar, po gjitha kjo është në sajet që të kthemi temën tonë, është në sajet politikave të mira dhe gjeneratës së re aktive. Gjitha. Kur jemi tek kjo gjenerata e reaktive që përmendëm, në shumicën e rasteve kemi që të rinjë, domethënë edhe po të kryenin fakultetin këtu apo po të bëjnë studimet këtu, vazhdojnë jashtë për kërkuar perspektiva më të mira. Fakt, cila është arsyeja pse ndodh kjo? Tani më është vetëm se evidente, e dim, por çfarë në fakt duhet të bëjnë autoritetet tona? Çfarë duhet të bëjnë institucionet tona? Çfarë duhet të bëjnë politikanët tan që këtë rini ta kenë të shëndosh në vendin e tyre? Po, pikrisht, rinia tash edhe me proceses integruese, globalizuese, që nxitet në fakt që studentët të dalin jashtë shteteve të tyre, të krijojnë biografi të mirë, të mësojnë gjëra të huaja, të kenë shoqërime ndërkombëtare, është nevojë imanente çdo personin këtë kohë, nëse qëndron në një shtet, për shembull, për studime, megjithatë do jesh konkurent vetëm së oazat të shtetit përkatës, ndërsa sot kërkon profesionistë ndërkombëtar që duhet të ndjekë trendet e zhvillimit shkencor ndërkombëtar.
shoqërinë ndërkombëtare, edhe këto janë disa nevoja imanente që fillojnë, për shembull, vetë sistemi po potencova e nxit një gjë të tillë, po elementi kyç që pse rinia ton ku është që rinia jon të vetëm të del jashtë për hir të profesionalizmit, po fatkeqësisht rinia jon po del për shkak të mos pasjes perspektivës në brenda. Siç e potencova universitetet tani është ndruar në shtove partijake që ligjërohet ideologjia partijake dhe që prodhon në shtar partijak këto dhe prej atyre nuk shof edhe nuk sigurisht që ka dhe njerëz që nuk shofin perspektiva atje. Për atë arsye ato nga mos pasje e perspektivës së brendshme nuk ngelet gjë tjetër vetëm se të dalë jashtë. Kjo është elementi që unë më i thot këtë e kam shpresën tek studentët që dalin jashtë. Edhe tek sigurisht që nuk do të thotë që nuk ka student mirë që janë brenda, ka shumë mirë, kam shumë shok, kam shumë profesionist, kemi shumë profesorë që këtu kanë kryer gjithë procesin e tyre akademika, bëzë që janë sot bartës proceseve akademike për shumë, po presim për shpresim për një të ardhmë më të ndryshme, unë me gjithat e kam tek ata student që dalin jashtë për shkak se kë elementi kryesor nëse jo dija është elementi i krahasimit, se botën nëse vëzhgojmë për shumë, se cilët janë elementet ma imanente të përparimit një shoqërie janë dy. Ajo është shkrimi edhe krahasimi. Përderisa ti lexon, do të thotë edhe shkruan, ajo sigurisht që është edhe në instanca fetare, po edhe shkencore, vetëm me shkrim ti mund ta ngritësh veten, mund të krijosh vizion për të ardhmen e të shëndosh të shoqërisë dhe dyta krahasimi, sa më tepër që tu thosh, aq më tepër e ngrit dhe e mbjell ndjenjen e krahasimit brenda teje dhe vetëm me krahasimin përpara. Për shembull, deri tash krahasum Kroacinë, Turqinë, krahasum Otto von Bismarck, Aristotel, vetëm sa jetë krahasimit ne mund ta dim se vetëm ku jemi, ku dhe ku dëshirojmë të jemi. Dhe vetëm për hit këtyve elementeve, edhe ju bëjë thirë gjithë rinjiva, janë koha e fillimit vitit akademik, pas këto është një shtatori afer, edhe viti akademik shumë shpejt fillon, i nxiz dhe i bëjë thirë rinjiva që masifikisht registrohen apo fakultete, masifikisht mundësisht dilni jashtë, për shumë ka jashtëzakonisht kushtet mira nga universitetet ndërkombëtare, për shembull shfrytëzonja Erasmus Plus, shfrytëzon rastin që këto, për shembull, deri tash kam marrë pjesë në disa konferenca, seminare, trajnime nga Erasmus Plus në për gjithë Evropën, të cilët financojnë çdo gjë, vetëm e ytja, për shembull, si student, është vetëm të aplikosh dhe të përmbushësh kushtet, ndërsa gjitha aspektin financiar, Komisioni i Bashkimit Evropian e mbulon ata, janë rast jashtëzakonshëm. Vetëm qëllimi është nëse don dhe e drejton metodën dhe sigurisht vetëm këtë perspektivë për shembull, vetëm këtë mënyrë ti mund të përparosh dhe mund të krijosh nesër një CV tënde që do jetë për lakmi, për integritetin dhe progresin individual, por sigurisht që mbas viteve 30 apo 40 kontributi jo dhe të dhe me imat për shëqërinë dhe për shtetin. Po, një apel shumë human dhe një apel shumë i shejtë, do thaja. Në fakt, të tani, për shembull në qoftë në të ardhmen, do të shihenim në skenën politike. Cila do të ishte platforma jute edhe kuj do të jepjen vete për parti, cilit segment? Sigurisht, e përmenda që në fillim, unë jam i tharë i ides të arsimit, vetëm arsim cilësor, do kemi shëqëri cilësore apo progresiste. Nëse dhe në të ardhmen do kishta një njësi që potencuat, për shembull, një platformë, atër sigurisht të bazotet pika e parë tek arsimi cilësor, tek ullja e sasis, për shkak se vlerësoj se sasia çdoherë është në dëm të cilësisë. Po, edhe tani shkolla e mesme obligueshme tek ne solli shumë fenomene negative, mund mos këtë kuptojë publiku i gjerë që jam kundra arsimit, ja larga sa jam kundra arsimit jo cilësor, jam pro arsimit cilësor, dhe për këtë arsye elementi kyç do ishte vetëm arsimi një 10 vite, për shembull, krijimi stafit profesionist, prodhimi profesionistëve në çdo drek, për shembull, shëndetësi, jashtëzakonisht e shohim shëndetësia publike në këto në Tetov apo në Shkup apo gjithë në Maqedoni, është jashtëzakonisht e mjerueshme me gjithë ata mjek apo ato profesionistë universitar apo gjitha drejtimeve tjera që i kemi diplomat, ekonomistët, me progres, atë na ikin. Shkak i arsimit, shkak i mos pasjes perspektivës këto, dhe sigurisht që kjo do ishte platforma kryesore arsimi, platforma dytë sigurisht që do ishte infrastruktura, fillimisht mentale, po pastaj edhe
normal objektive në shoqëri, për shembull vetëm ta marrim pozicionin shqiptar se sa prapambetur këtë kuptimin e infrastrukturës jemi Çnkmanov deri në Struk ku jemi, kemi Shkupin për shembull, atë unazën unë tham shqiptarët Shkupit për rreth i kemi gjitha fshatrat shqiptare që furnizojnë me ujë Shkupin, ndërsa për vetën nuk kanë ujë. Tetovën që shtrit në brigjet mali Çar, që është mali, është Shar, është sinonim i ujit dhe i ajrit ndotur. Tetova ka ujin, nuk ka ujë në fakt, fatkeqësisht edhe ajrin më ndotur në, kisha thënë edhe në Europë, pse jo edhe në botë. E ka, kemi Gostivarin, Karçovën edhe Dibrën, që kanë diasporën më të madhe që nëpërmjet remitencave të tyre mbajnë gjallë këtë shtet, është si një injeksion për shtetin. Në fakt atyre nga shteti nuk u kthehet asnjë 1 apo 2%. Kemi Strugën që është inferiore ndaj Ohrit, që gjithë investimi mbas Shkupit 2014 dhe në statuja apo luajt apo kuajt që ndërtohen atje, gjitha mjetet derdhën në Ohër. Pra kjo është fotografia e përgjithshme infrastrukturore e shqiptarëve të Maqedonisë, që nuk kemi gjendje që jo vetëm atë që me djersën tonë të dalim Zot, po edhe që na ka dhuruar Zoti, malet, e fushat, e ujin, ajrin, të mos i dalim Zot, në fakt edhe të mos e gëzojmë. Kjo është fotografia reale e Maqedonisë. Vetëm këtë formë, duke i detektuar problemet reale, do kemi mundësi që të gjejmë zgjidhje anëtarë. Ashtu. Në fakt, cili është politikani apo lideri juaj i preferuar, qoftë ai i vendit tonë apo qoftë edhe jashtë vendit? Si politikan, çdo herë ndryshojmë profilet të ndryshme, po deri tash më më ki që do kisha theksuar këtu për mua, për shembull, është Ali Ezet Bogovic, është lideri bosnjak, është për shumë arsye, për shembull, jo për shkak të afërsisë, po pikë së pari ai është akademik. Pika e dytë, ai është njëri që e kombinon politikën me moralin, që koncept që unë për shembull tarmë do të ndonjë ta ndërtoj në shoqërinë tonë. Është e mundshme politika me moralin, unë jam jashtëzakonisht i bindur që është e mundshme, duke u bazuar edhe në mësimet e atij. Pika e tretë, ai është general që i ka pri luftës çlirimtare në Bosni. Pika e katërt, është lider politik. Pra, është prind, është model shoqëror, është shumë modele që ne këto, ai është bashkuar dhe sintetizuar si gjithë këtyre modeleve, për atë arsye më pse është edhe i afërt gjeografikisht, është edhe në kohë, po. Gjitha këto elementet e bëjnë atë një personalitet unik që është shembull për gjithë shoqërinë tonë. Atë do kisha marr. Pika e dytë, për shembull, do kisha marr edhe Ahmet Davutoğlu, që ish kryeministri i Turqisë, i cili për pikërisht për shkaqe morale dhe dorëheqje, për shembull. Kjo sërish jashtëzakonisht i pëlqej, për shembull, liderët apo profilet që arrin ta sintetizojnë, që ta kombinojnë moralin me politikën dhe me vizion, sigurisht. Ai është vizionar i Turqisë moderne, është vizionar i Turqisë në fakt progresiviste, i zero probleme me fqinjet, është politikan, është këshilltar, diplomat, krye diplomat, në fakt i shpallur nga gazeta, në fakt nga revista Times, si ndër 100 njerëzit më të mençur në botë dhe me ndikim. Marrë, gjithë këto elemente e marrë, për shembull, edhe si model, ndërsa në nëse do të marrë për model nga politikanët tonë aktual, do kësha marrë Albin Kurtin, model po shqiptar, është një akademik, një lider i pakontestueshëm, gjitha elementet, një figurë që duhet ndjekur dhe duhet pasuar nga rinia, jo një njerëz revolucionar, do kisha thënë që shumë pak në këtë kohë të konsumatorizmit, për shembull, kemi lider të tillë edhe kështu që ndjek edhe është në treva shqiptare, është modeli më i afër që duhet ndjekur dhe që duhet kemi për model. Po. Në fakt tani do të të kaloj pak në një pjesë tjetër. Të flasim pak për shkollën verore të organizuar tani, keni qenë domethënë një ndër organizatorat. Na flit pak më tepër në këtë drejtim. Çfarë shkolle ishte, cili ishte qëllimi, si kaluat domethënë gjatë kësaj shkolle verore? Po, shkolla verore e filloi nga 22 deri 28 gusht, tash në fakt ditën e diel përfundon, u zhvilluan në Shkup edhe në Mavrov. Shkolla verore me titull ishte dekolonizimi i të ardhmes së Ballkanit, është temë jashtëzakonisht që do flitet në fakt 50 vite të ardhshme, po iniciator të kësaj është organizator, në fakt është fundacioni për, është qendra për fundacioni për studime islamike. Kjo është në bashkëpunim me Ministrinë për Miqësi Turke, që është dhe shkollën për studimet së ardhmes në Londër. Në këto tre është një bashkëpunim fakt shqiptar, turk, britanes, është s'pari herë në diçka e tillë ndodh këto, ku për misafir kemi pasur profesor fillimisht shqiptar si Hisamedin Fera, Gerta Zajmi, Edin Lohja, profesor jashtëzakonisht mirë njohur nga trojet shqiptare. Gjithashtu fakt Ajka kryesorisht pjesa e dytë në Mavrov që bëu workshopi me profesorët
Zeldin Serdar nga Londra, John nga Shtetet e Bashkuara, kishmi gjithashtu edhe profesor nga Barcelona, përfaqësues këtu që me teoritë e tyre për shembull për studimet postnormale dhe future studies bënën që për një moment ta ndjen veten në një 100 vite të ardhshme dhe ta shohim se megjithatë edhe Ballkani ka mundësi që të konsumon më pak histori ndërsa të prodhon më tepër ardhmëri. Kjo është koncepti kryesor që kryo, duke me tre elementet kryesore që u diskutohen, për shembull, apo paradigme, kësa është studimet të të ardhmes bazon këto tre elemente. E para, merret e tashme e zjeruar, për shembull, ta mendosh të ardhmen, tashme në pak më të zjeruar. Pika dytë është e ardhmja familjare e afërt, dhe pika tretë është e ardhmja e pa paramenduar, e pa imaginuar, në fakt. Edhe në përmjet këtyve tri proceseve ti duke kaluar një pikë në të ardhmen, për shembull, edhe e vlerëson momentet e sotë dhe bën planet çdo hap, për shembull, ti paraprit drejt realizimit të atij qëllimit. Përderisa deri tash Ballkani, edhe siç thot Winston Churchill, ish kryeministri i Britanisë së Madhe, thotë që Ballkani më tepër prodhon sesa konsumon historinë, ndërsa ka ardhur besoj koha që më pak të prodhojmë historinë ndërsa nacionalizma tipa si shkupi 2014 apo ndasi luftra dhe më tepër të ofrojmë dhe të ndrojmë ardhmëri dhe të jetojmë në fakt me paqe dhe të ndjekim kemi ndjekës proceseve ndërkombëtare që janë dhe definitivisht në Ballkan të instalohet paqja dhe siguria. Po. Më fat përpara se të të falenderojmë për prezencën, cila do të ishte porosia apo apeli juaj për në fund? Apeli im për në fund ishte njerënim më qëndosh, ushqim më qëndosh, sport, profesionalizëm, duajni më të afërit tuaj, duajni familjen tuaj, në fakt është edhe thënia në fakt e Nën Terezës që është edhe tash ishte për vjetori i saj, që thotë nëse doni që paqja të ndonjë në botë, atëherë puna është më thjeshtë, shkoni në shtëpinë tuaj dhe duajni familjarët tuaj. Faleminderit shumë, nuk do kishte thënie më të bukur për të përmbyllur këtë intervistë. Faleminderit shumë për këto informacione, faleminderit që ndave nga koha jote përsëri sot jesh pjesë e emisionit pas mëngjesit. Faleminderit edhe një herë që ishe, domethënë, pjesë e emisionit tonë. Faleminderit edhe ju, është kënaqësi. Pra, nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin. Vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne.